ndodh me Luiz Ejllin? Luiz Ejlli po vazhdon të jetë një nga emrat më të diskutuar në media e shtypin rozë. Pavarësisht se kanë kaluar 2 vite që nga Big Brother VIP, ku edhe u shpall fitues, ai merr vëmendje thuajse me çdo postim. Ndonëse këto kohë ka qenë shumë i përfolur, artisti shkodran ka bërë një postim ku në mënyrë indirekte duket se reagon ndaj ngjarjeve të fundit. "Ndonjëherë përgjigjet më të thella janë ato që s'i themi kurrë", ka shkruar këngëtari. Mes të tjerash ai thotë: "Ai që kërkon përgjigje në çdo fjalë s'e kupton fuqinë e heshtjes." Luizi ndërkohë po vazhdon angazhimet në muzikë, ku vetëm pak javë më parë solli baladën e tij më të re. Ndër të tjera, ai është edhe shumë i kërkuar në përmbrëmje dhe koncerte. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.